Busti Ismail Qemali do tjetë në gjitha trevat shqiptare, aty ku ata jetojnë, por pse jo edhe në diaspor. Kjo është nisma ish deputetit të Vlorës Bujar Leskaj dhe Institutit të Studimeve Politike Ismail Qemal Vlora, në bashkëpunim të ngushtë dhe me profesorin e mirënjohur Bedri Islami dhe shumë intelektual të tjerë. Kosova, Maqedonia, por pse jo edhe vendet të tjera, ku jetojnë dhe punojnë shqiptarë, aty ku flitet gjua e bukur shqipe, do të kenë përmendorin e burit të madh të kombit shqiptar, dhe kjo fal iniciativës dhe larg pamësis të ish deputetit të Vlorës studiuesit Bujar Leskaj. Sinjali i parë erdhi nga Kosova, ku fal propozimit dhe punës i Institutit të Studimeve Politike Ismail Qemal Vlora, në muajin maj të vitit 2015, u vendos në Prishtinë përmendorja e babait të kombit shqiptar. Me këngë, poezi patriotike dhe nota të forta solemniteti, u përurua pikërisht në kryeqytetin kosovar, shtatorja Ismail Qemalit, dhe për kjo e punuar nga skulptori Luan Mulliqi nga Gjakova, dhe u inaugurua me mbështetjen e veçantë dhe të pakursyer të ish deputetit të Vlorës Bujar Leskaj. Në këtë ceremoni të organizuar në Prishtinë kanë folur edhe intelektual nga Vlora, si ish kryetari i bashkisë Gëzim Zilja. Ismail Qemali ishte nga ata burrat rrallë që bashkë me shumë patriotë të tjerë, duke vënë para çdo interesi atë të kombit të vet, arritën të shpallin më vetësinë e Shqipërisë në një botë aq të trazuar të atyre viteve. Duke ju kundërvën me pushkë, me pen dhe diplomaci, kundërshtarëve të këtij akti të pashoqënë të mirën e Shqipërisë. Lavdi të përjetshme, themelusit të shtetit shqiptar, Ismail Qemal Bej Vlorës. Me këtë rast, dëshiroj të falenderoj mbijtë e Vlorës që morën këtë nismë qytetare. Ish deputetin Bujar Leskaj, bashkëpunëtorët e tij. Dardani zëmër storali, dardani zëmër storali. Të qesh buza të ndrit balli, të qesh buza të ndrit balli. Të qeshë buza të ndrit balli. Po vjen Ismail Qemali. Po vjen Ismail Qemali. Busti Ismail Qemalit është vendosur edhe në qendër të Kaninës, në qendër të Kotës dhe Drashovicës. Edhe në këto zona, kjo iniciativë është zhvilluar nga Instituti Studimeve Politike Ismail Qemal Vlora, me mbështetjen e veçantë ish deputetit Bujar Leskaj. Në çdo aktivitet organizuar ka patur atmosferë festive. Përurimi i fundit i bustit i Ismail Qemalit ka qenë në Drashovic, në përkujtim të 175 vjetorit të lindjes dhe 100 vjetorit të ndarjes nga jeta të Ismail Qemalit. Në këtë ceremoni të mbajtur në Drashovic përshëndetën edhe figura të njohura intelektuale, si profesor Bedri Islami, Bardhosh Gaçe e të tjerë, të cilët përveç se folën për vlerat e Ismail Qemalit, që është nder për të gjithë ta kenë bustin e këtij burri të madh. Aty ku jetojnë, kanë falenderuar edhe ish deputetin e Vlorës Bujar Leskaj për këtë iniciativë të ndërmarrë. E meriton Drashovica Rezistentës së vitit 1920, Drashovica Luftës, Drashovica Porta Labris, Drashovica Nderi Kombit. Këtë flamur e ngriti Ismail Bej Vlora dhe me 28 nëndorë 1956 në Drenicë linja Dem Jashari, komandanti përgjithshëm legjendar i ushtrisë shtrimtare të Kosovës, i cili vdiq në 3 ditë lufte, duke kënuar këngën e Çertistopullit. Tani në portën e Labris po vendoset busti i plaku turt të luftar Ismail Qemal Vlorës, ngrihet nga një Drashovicas, miku im Bujar Leskaj, po kjo figurë me parë se të jetë në brëndës, është në zemër dhe do të jetë gjithnjë. Ndërkaq me propozim të profesor Bedri Islamit dhe ish deputetit të Vlorës Bujar Leskaj, me mbështetjen dhe kujdesin e veçantë të kryetarit të Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti dhe akt vendimin e datës 24/12/2019 me numër 09/2648, Këshilli Bashkiak dhe kryetari i komunës Visar Ganiu vendosi që në komunën e Çairit apo njohur ndryshe si Shkupi Vjetër në Republikën e Maqedonisë së Veriut të ngrihet përmendorja e themeluesit të shtetit shqiptar dhe babait të pavarësisë së Shqipërisë Ismail Qemal Vlora në përkujtim të 175 vjetorit të lindjes të 100 vjetorit të ndarjes nga jeta. Ngritja e përmendores do të financohet nga fondet jo publike dhe nën kujdesin e Institutit të Studimeve Politike Ismail Qemal Vlora. Ceremonia pritet të zhvillohet përgjatë vitit 2020, por synohet që Instituti i Studimeve Politike Ismail Qemal Vlora
të vendos bustin e Ismail Qemalit edhe në qytetet tjera të Kosovës dhe Maqedonisë, Mali të Zi dhe në shumë vendet të tjera ku jetojnë dhe punojnë shqiptarët.